Në gjendje të rëndë pas aksidentit tragjik u humbën jetën 2 vajza, ky është shoferi i makinës, i arrestuar 3 herë më parë. Një aksident tragjik me 2 viktima ndodhi mëngjesin e sotëm, ku kanë humbur jetën 2 vajza dhe është plagosur rënd shoferi 26 vjeçar. Sipas policisë, në orët e para të mëngjesit në autostradën Tiranë-Durrës, shtetasi Arbërtivari 26 vjeç dyshohet se ka humbur kontrollin mbi drejtimin e automjetit e përpasoj automjeti është përplasur me trafikndarsen. Si pasojë e përplasjes, kanë humbur jetën 2 pasagerët që ndodheshin në automjet. Arbërtivari është emër i njohur për policinë e Durrësit. Në mars të vitit 2021 u plagos në lagje nr. 4 në Durrës pas një konflikti çasti me Alket Buçpapajin, i cili pasi qelloi marmëzjarri u largua menjëherë nga vendi ngjarjes. Pasi policia arrestoi një ditë më pas Tivari gjatë kontrollit në banesën e tij, u gjetën një armëzjarri automatik, një armë ftohtë thik dhe municion luftarak. Tivari rezulton të jetë një person problematik dhe me precedent të mëparshëm penal, pasi ka qenë i arrestuar për një sërveprash penale si armbajtja pa leje, shpërndarje lëndë narkotike në doza të vogla, kanosje të tjerë, dhe është arrestuar edhe në vitin 2012 dhe më pas në 2015, para se të arrestohej sot në spital për të 4ën herë ku ndodhi në gjendje të rëndë pasi shkaktoi aksidentin me 2 viktima.